Ne kemi nevoj për një fillim të ri. Kemi nevoj për një projekt të ri, politik dhe organizativ. Ne duhet me dojmos të shkojmë për te i Partisë Socialiste. Të kryojmë një hapësirë të re përgjegjësie politike dhe sociale, ku Partia Socialiste të jetë patjetër qendra e gravitetit, po jo territori ekskluziv i vëmendarisë politike dhe sociale të njerëzve, ku duhet të imagjinojmë dhe duhet hapim patjetër rrugë të reja për të bashkuar në një komunitet të ri politik, antarët, simpatizantët, po edhe qytetarët e interesuar për të ecur vetëm përpara. Pa i parë nga ngjyra, pa i parë nga drejtimi që hedhin sytë, por duke i parë pikërisht aty, ku ata së bashku morën një vendim, pa u marrë vesh me njëri tjetrin. Shumica nga e majta, të tjerë nga e djathta, vendimin për të ecur vetëm përpara. Dhe në takon ne që të bëjmë çmos, duke filluar nga bashkitë tona që të mos e lejojmë të tretet këtë frym të 14 majit, sepse kjo është një frym. Dhe kjo është një frym sa e jashtëzakonshme, aq edhe e rrezikshme. Se prej saj vjen mesazhi i nevojës popullore për një komunitet të ri politik. Për një komunitet që shikon Shqipërinë reale të çdo kujt, jetën reale të çdo kujt, problemet reale të çdo kujt. Dhe kryebashkiat tanë duhet hapin shtyje të reja ndër veprimi me shoqërinë, me grupet e interesit, sipërmarrjet, individët që kanë nevojë në radhë parë të dëgjohen. Deputetët tanë duhet jenë dëshmitarët dhe garantët e kësaj përpjekje të re në çdo territor. Duhet ndërtuar sa më shumë ura mes Partisë Socialiste dhe komunitetit, si dhe duke mbyllur sa më shumë shtije nga ato të vjetrat të penetrimit shtetit nga individët pa merita apo me dorën e gjatë. Këshilltarët e sapo zgjedhur duhet të udhëhiqen. Duhet të udhëhiqen për të bërë një ndryshim kulturor në interpretimin e rolit tyre, duke punuar si skuadër bashkë me deputetët, sipas zonave të ndara të përkujdesjes së komunitetit në territore. Prioriteti i prioriteteve të qeverisjes son të re vendore duhet të jetë njerëzi lëku. Sepse ajo votë, ajo shumicë që ka përceu 60% në Kamës, në Shkodër, për të mos vazhduar me të tjerat, që shkoi në numra që nuk i kishim parë kur, edhe në ato qytete ku kemi fituar zakonisht, është në pritje të diçkaje, është në kërkim të diçkaje, është në nevojë për diçka, të cilën fati dhe nderi ynë është që e kërkon prej nesh, por mos mendoni se do të pres gjatë për ta gjetur nga ne, nëse ne nuk do të vrapojmë sot për t'ja dhënë pa i humbur durimi në pritje. Mandati i 14 majit duhet jetë një mandat që duhet të përfundoj rrugën e gjatë të dhënjes titullit pronësisë mbi tokën. Sa e sa njerëz sot na kanë votuar dhe akoma nuk e kanë certifikatën e tokës që punojnë. Akoma. Ndërkohë që ju kemi vënë dispozicion bashkive një ligj të ri të posaçëm për të gjitha ato rastet pa numër të fermerësh, blegtorësh që punojnë në tokat e tyre, shkojnë mësmiri me njëri tjetrin, sepse njohin kufit
e toga e përkatëse, por nuk njohin ligjin 7501, për ta marrë certifikatën pas një pritje. Sa certifikata kemi dhënë që kur ka dalë ligjin? Me gishtat e dorës. Dhe nga anë tjetër, kalimi i shërbimit kadastrës vetëm në platformën i Albania. Duhet tjetë fillimi i fundit sa rrugë. Si mund tjenë shqiptarët knaqur me ne, kur deputetve, sidomos në disa zona për problematika më të mëdha ju del shpirti nga ankesat për hipotekën. Dhe këtu po marrë ata që merren me ankesa, duke po marrë me ata që prodhojnë arsye për ankesa. Sepse nuk u japim ende një certifikat pronësie. Duhet presim. S'kan si të kënaqur me ne shqiptarët, por për të mos u zgjatur e stërzgjatur me shumë e shumë raste dhe në çdo drejtim, ata nga ne e presin zgjidhjen. Dhe ne duhet të japim zgjidhjen se s'bën sa mparë. Sepse shëmbujt e pakënaqësisë legjitime të atyre që na votuan në 14 maj janë shumë. Ndërkohë që ne duhet i marrim me radhë, t'i analizojmë dhe t'i adresojmë. Por një ndër mesazhet më të forta të 14 majit për ne është mesazhi se jo, nuk i keni bërë mirë të gjitha ato që kujtoni se i keni bërë mirë. Jo, nuk keni bërë aq pak gabime sa kujtoni që keni bërë, por po këtë vend o e bëni ju, o as kusht tjetër nuk e bën dot. Dhe kjo është një arsye për të ndjerë krenar për Partinë Socialiste. Dhe duke qënë se sot e festojmë këtë ditëlindje në një kontekst të posaçëm, të një fitore që është historike për familjen tonë politike, dëshiroja që të ndaje me ju se cilat janë arsyet kryesore pse unë jam krenar për Partinë Socialiste. Se ka shumë, me siguri ka shumë, edhe të gjithë ju mund të keni të ndryshme, ose jam i bindur që ndër ju mund të keni nga ata që po ta pyesësh cilat janë arsyet që kanë Partinë Socialiste, mund ngrej supet. Po fakt për mua janë tre sot që më bëjnë shumë krenar për Partinë Socialiste. E para fare është që qysh prej lindjes saj në 12 qershor 32 vjet më parë. Kjo është vetëm partinë në Shqipëri që nuk e ka humbur kur për asnjë çast fillin e interesit kombëtar. Mbase, jo vetëm falë kësaj partije, po unë besoj se në ratë parë falë saj, Shqipëria, vëndi më diktatorial e Europës Komuniste, u bëj vetëmi vënd i transicionit demokratik në Europën post-komuniste, pa një parti komuniste me një pesh çfarë do qoftë në skenën e pluralizmit demokratik. Qysh në ditën e krijimit të saj Partia Socialiste u ngrit në këmb për të marrë një drejtim të ri. Duke u ndarë brutalisht me nomenklaturën komuniste pikërisht në këtë sallë. Në një kalim dramatik të Ulberit, ku i mbeti historisa e episodi i përbaljes së famshme të dritërojt me sallën, që ishte si përplasje fatale e vetes me vetveten në pasqyrë. Do t'ishte pa tjetër shumë interesante të studioj dhe në fund pseja e një fundi aqë të aty për atyshën të Partisë Punës. Braktisja e saj totale, me një herë dhe përgjithnjë pa asnjë prapakthim nostalgjik në varrezën e historisë
Dhe nga ana tjetër, sensi i veçantë i Partisë Socialiste për Interesin Kombëtar, si dhe natyra e saj paqësore dhe institucionale, në kontrast të hapur me kundërshtarin e vet, të vrazhët dhe konfliktualë.